NZ 40 grad, po kanë bërë vërtet një punë mbreslëndsa. Kështu që jam shumë impresionuar, duket po merr trajtën e një kampusi të madh. Dhe në momentin që damarët kryesor, akset kryesore tashmë janë sistemuar, në momentin që kanë ardhur utilitetet siç është energjia, siç janë kanalizimet, besoj që jemi gati tani të fillojmë një mega fushat marketingu për zonën e lirë ekonomike. Për t'i orientuar pak qytetarët, jemi në zonën mes Vajqarit, Kasharit dhe autostradës. Do të thotë që grupi më i madh i atyre që do përfitojnë janë qytetarët që jetojnë në lagjën Rilindja, Ishastiri, lagjet e kombinatit dhe lagjet e Kasharit dhe Dvorës për këtë zonë të madhe industriale ekonomike, që besoj është për sot më e madhja në Shqipëri e menaxhuar nga një end publik, që është Bashkia e Tiranës, që e çon bashkinë ose nivelin e qeverisjes vendore në një dimension tjetër. Më përpara bashkia shihej vetëm si punë komunale. Tani jemi futur si një faktor ekonomik sepse besoj që qyteti i mirë nuk është ai vetëm që bën rregullime mbjell pem, rregullon çerdhe kopshe shkolla, po është edhe qyteti që mendon ku të punojnë njerëzit. Dhe kjo popullsi që vetëm shtohet në Tiranë, si e vetmja bashki që edhe nga censusi i fundit vazhdon dhe shtohet, ka nevojë që të mendojë ku të punojnë njerëzit dhe cilat janë punët e ardhmes. Dua ta sqaroj që gjithë ky kampus i madh 50 hektar nuk është për fasoneri. Pra nuk është më për të çepur këmishë dhe këpucë me punë që paguajnë 300 euro. Ktu bëhet fjalë për punë digjitale, kemi shumë kompani që menaxhojnë servera, menaxhojnë ato që quhen cloud, pra rreth e informacionit edhe terabajtëve dhe gigabajtëve të pafund të gjithë bizneseve dhe shoqërive digjitale që sot ka nevojë për këto shërbime, është për çështje ose për punë të automotive, pra gjithë sektori. Ne ndoshta nuk do prodhojmë BMW nga fillimi në fund ose makinat e shtrenjta gjermane, po sigurisht që komponentë caktuar dhe pjesë caktuara fare mirë mund të bëhen këtu me punë që paguajnë rroga shumë më të mira se sa punët e tekstilit edhe të këpucëve. Kështu që po targetojmë këto biznese. Nëse jeni kjo kategori ose nëse njihni biznese duke filluar nga Japonia deri në Amerikë dhe kudo tjetër që duan të transferohen për këtë proces këtu, do të kenë disa incentiva. Incentiva e parë që është PTVSH. Kjo do të thotë që ne do kemi këtu doganën, do kemi këtu zyrën e tatimit, do kemi zyrën e taksave. Tjetra është 120% e investimit është e deduktuar për efekt të investimit dhe për të incentivuar këtë zonë. E njëta gjë është për deduktimin për shpenzimet që ka trajnimi, sigurimet shoqërore dhe ka kategori të ndryshme në varësi të biznesit dhe të numrit të punonjësve që merr ai biznes, 2 deri në 3 vite të këtyre incentivave për të filluar me një këmbë të mbarë dhe për të qenë aty për të ndihmuar këto biznese që të vënë rrënjë në Tiranë, edhe të planifikojmë këtu një hapësirë të jashtëzakonshme punësimi. Ne parashikojmë që rreth 5000 banorë të zonës, po dhe të tjerë, do të punësohen në këtë stabiliment të madh. Ky është vërtet një kampus i jashtëzakonshëm, edhe me zi dalloj horizontin në fund dhe në fillim, se do të thotë që kemi bërë një punë shumë të mirë me këtë konturim. Tani do të futemi në verë me fazën e dytë, që do të jenë, le të themi, konturimet kapilare, ku ndahen parcelat për secilin prej bizneseve dhe pastaj secili vendos o me kapanone sanduiç ose me ndërtime në varësi të çfarë do prodhohet dhe në varësi të çfarë nevojash do ketë edhe për efekt të klimës, për ngrohje, për ftoje në varësi të biznesit. Domos ata që punojnë me servera kanë nevojë për ventilim dhe kanë nevojë për hapësira të mëdha të serverave. Lajmi tjetër i mirë është që me këtë pinesk, që nuk është e vogël, nuk është vetëm një shenjë, po është një kampus 50 hektar, ne po urbanizojmë një zonë që një pjesë e madhe e Tiranës as nuk e dinte që ekzistonte. Dhe këtu duam të bëjmë disa punime të tjera. Spari, me planin e ri urbanistik, ne kemi vënë re që varrezat në Tufin edhe në Sharp janë të tej ezaruara. Edhe nuk është dinjitoze që njerëzit që kanë dhënë jetën për qytetin e kanë kontribuar në komunitetin tonë, do duhet përcillen në hapësira që sot po të mbushen edhe që nuk janë konceptuar që në fillim atë dinjitetin e dikujt që shkon për të kujtuar të afërmin e vet, të ketë një moment reflektime, një moment qetë për jetën e të dashurit vet. Kështu që ne kemi planifikuar edhe në zonën e Farkës, edhe këtu në zonën e Kasharit, dy parcela të reja, pra dy varreza të reja, që duam të konceptojmë që në fillim si të gjitha vendet e prejes që ne kemi parë jashtë, kemi parë në Perëndim, ku ka një distancë, ku ka një vend për një stol, ku ka një vend për lule, ka një vend për pemë, ka një vend për hijep, ka një vend për të bërë një ceremoni fetare të krishterë ose myslimane, kështu që në këtë sens një pjesë tjetër e parcelës do të përdoret për këtë destinacion edhe për të dhënë Tiranës një etalon të ri, edhe për stacionet, siç kemi bërë për gjithë stacionet e jetës, nga çerdhja, kopshi, shkolla, po edhe për stacionin e fundit kur ndajemi nga kjo botë. Kështu që ne shumë shpejt do të bëjmë një prezantim publik për të dyja varrezat e reja dhe për atë në zonën e lindjes dhe në zonën e Perëndimit, dhe Tirana do të ketë në secilin prej akseve veri jug, siç është Tufina dhe Shara, dhe lindje Perëndim, siç është Kashari me
me farkën ku ne duam të bëjmë dy varezat e reja. Dhe pika e tretë që ne duam të bëjmë, Bashkia e Tiranës tashmë ka grantin edhe kredin nga KFV-ja dhe Bashkimi Evropian për skemën e re të transportit publik, kështu që dhe depoja jonë e autobusëve, duke qenë se na duhet jemi afër rrjeteve të energjisë për autobuzet elektrik, kështu që dhe kompania arqme publike e bashkisë do të ketë stacionin e vetë. Kështu që me këto tre investime, zona e lirë ekonomike, gjithë pjesa e urbanizimit të fshatrave për rreth, dhe një tokë që ka qenë pa bonitete, pa përdorë, kthehet dhe për varrezat që do jenë një park dhe një lulishtë e madhe për qytetin, se sa vetëm një vend preje, dhe depo autobusëve për të sistemuar gjithë flotën elektrike që do kemi, do të japin krejt papritur një zonë pa bonitet dhe një zonë të harruar dhe të ndarë nga pjesa tjetër e qytetit, një vlerë të jashtëzakonshme. Dhe do të japin njerëzve arsye për të ardhur, disa për punë, disa për të kryer respektet e tyre, disa tjerë për çështjet e transportit. Krejt papritur zona do ketë një vlerë të jashtëzakonshme dhe do të shikoni se si dhe në fshatrat përreth do rritet vlera pronës, se do duan njerëzit janë afër zonës së lirë ekonomike. Kështu që ju falenderoj me gjithë zemër tani. E di që kemi disa detyra të ndara, kështu që me duhet të falenderoj shumë edhe Ministrin e Jashtëm edhe gjithë kolegët e AIDS, Mekin gjithashtu, që janë bërë pjesë e kësaj skuadre marketingu për të afruar sa më shumë biznesën. Ne kemi marrë bizneset e para edhe nga Japonia dhe nga Izraeli dhe kompani tjera që po shprejnë interes, kështu që shumë shpejt do të fillojmë në shkrimin e kontratave, ndërkohë që po punojmë me kolegët e ARSH-s që rruga të jetë tamam një rrugë për tre punë, edhe për gjithë ato destinacione që tham. Edhe sigurisht dhe kolegët e OSHE-s që do të na ndihmojnë me kapacitet energjetike, shkoj që janë vënë kabinat elektrike dhe do ketë patjetër një konsum energjie të jashtëzakonshëm nga industria që do zhvillohet këtu. Kështu që jemi rrugë të mbar, ju uroj shumë sukses, e di që keni këto rifiniturat e fundit. U mundova t'ju jap një dorë, po s'kam qenë shumë mirë në vizatim teknik te këto vizimet. Kështu që do ja lë profesionistëve, secili duhet bëj atë që di të bëj më mirë. Ju e bëni këtë punë më mirë edhe qani, kështu që unë jam shumë mirënjohës që me gjithë vapën kemi bërë një punë të jashtëzakonshme për zonën e lirë ekonomike dhe është diçka që besoj Tiranës do i ngelet për 100 vite të ardhme. Themelimi një hapësire të re ku njerëzit punojnë, fitojnë para, edhe ku qyteti kalon nga estetika dhe mirëmbajtja tek aktori i zhvillimit ekonomik. Kështu që ju falenderoj që ishit pjesë e kësaj gjës, edhe ju uroj kratleta. Shumë faleminderit.